nga Austria për të parë përurimin e fermës së parë të derave në Kosovë. Mbase arsyeja e këtij rrugëtimi të nën kryetarit të Tirolit të Austrisë ishin 40.000 eurot për ndërtimin e këtij objekti në stubull të epërme të Vitis. E për këso projekt është në sferën sociale qeveria lokale e këtij rajoni austriak që nga viti 1999 ndan deri në 150.000 euro për çdo vit. I kemi dhënë përparësi projekteve në mbujtësi e blegtoria e qendrave të rezervë fikse, duke ditur pasojat e luftës së fundit në Kosovë. Me to kemi menduar se sado e vogël që është ndihma mund të ndikojë në ekonominë e disa familjeve këtu. Pronari i firmës që aktualisht posedon 50 dera, tha se vendi ka pas nevojë për një firmë të tillë dhe për mishin e derave që do të rriten këtu, e jo që të furnizohet nga Brazilia e Maqedonia. E di se sa shkojnë veç, sepse në kohënat kur vinë gurbeqartë, kur janë dasmet, do më thonë vynë te për mishi, edhe aty janë mungesë për erë. Kjo është qëllimi, do më thonë që besoj që kam e pasën edhe kam më shitën. Me gjitha të edhe pronari është dashur t'i ndaj 40.000 euro po aqmjetës sa qeveria e Tirolit për firmë që ka apsir për 150 dera. E në firmën e derave, mysafirët nuk largohen pa konsumimin e mishit të këtyre kafshëve.